Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Faleminderit për mbështetjen, faleminderit për duart lokitjet. Sot në mëngjes po lexoja një gazetë. Aty ishte një lajm shkencor nga një studim i fundit shkencor i cili thoshte. Çiftet në të gjithë botën duhet të puthen sa më shpesh, sepse sipas këtij studimi të fundit nuk është i rrezikshëm shkëmbimi i mikrobeve gjatë puthjes. Jo, i rrezikshëm është shkëmbimi i unazave kur martohesh. Po. Sepse gjithçka është bukur deri në momentin kur ti i thua asaj, si thua, a martohemi? Edhe pastaj martohemi. Pastaj marrim një shtëpi me kredi, e cila nuk është shtëpia jonë, po është shtëpia e bankës. Këtë shtëpi ti do ta lash vetëm pas 30 vjetësh. Vetëm atëherë kur të kanë bir bari, domethënë kur të kanë bir bari, kur të kanë rënë dhëmbët dhe në vend të dhëmbëve ke një pal proteza. Pikërisht atëherë do të vi dikush dhe do të thotë tani kjo shtëpi është e jotja. Dhe pikërisht atëherë ti do ulërish aq shumë sa do dali proteza nga goja edhe do t'i thuash: "Jo, unë e urrej këtë shtëpi. Unë nuk e dua më këtë shtëpi mbas 30 vjetësh. Më lini në ëndrat e mia, në ankthet e mia. Unë e kam bërë një herë ushtrim." E mbaj mend si tani kur u martuam me Edrën, kur morëm shtëpinë me kredi, Edra vendosi që të ishte shtëpiake, të rinte në shtëpi. Dua tha që ta shijoj shtëpinë e re që morëm me kredi. Mirë, po një ditë, ishte ditë e diel, mëngjes, Edra u çua çakërqef. Nuk e kuptova pse, edhe tha: "Llambi, sot e kam vendosur." "Çfarë i thash?" "Kam vendosur," tha, "të bëhem mbretëresha e shtëpisë." "Oh, po," mu tha. Doli në balkon, ngriti flamurin, shpalli pavarësinë. Të ishte hedhur më mirë nga balkoni, do kishim shpëtuar të tërë. Që atë ditë, ajo u bë kryetarja e shtëpisë. Kështu pa pritur, pa pandyer, pa bër fushat, pa bër zgjedhje, pa hapur kutit. E vendosa, tha: "Unë do bëhem kryetarja e shtëpisë." Boll më nuk duroi, ti llambi, tha, je posesiv. "Unë posesiv? Po çdhe më grojë, thash, çdhe unë posesiv? Unë se njo fare këtë fjalë." Po, më tha, "unë, tha, kam vendosur që nga ky moment e tutje, dua të integrohem në shoqëri, dua, tha, të njoh vetë veten, dua të njoh njerëzit, dua të njoh komshinët, dua të njoh mirën, të njoh bashkimin, dua të filloj punë." Po, lo më grojë, thash, kush po të ndalon? "Ti më ndalon," tha, "ti." Edhe kështu, filloj punë. Pastaj filloi të merrte një rrogë çdo fund muaji. Pastaj kur filloi të merrte rrogën çdo fund muaji, filloi të bënte numra shpejtësie. Më thoshte: "Llambi, hajde këtu." "Po." "E shikon rrogën?" "Po." "E shikon çantën?" "Tak, e voilà, u zhduk." I thash: "Po, sikur ma kapi syrin." Jo, s'ka kapur syrin asgjë. "Rroga u zhduk, sepse më duhet mua që të blej ca gjëra ashtu, sepse unë jam e pamvarur." Po. Edra ime tashmë është e pamvarur. Që kur hyrë në shtëpinë time, që në fakt është shtëpia edhe e asaja, por që po e blej me lekët e mia, ajo se si më shikon? Më shikon si virus, më shikon si byc në sy, më shikon, nuk e di se si më shikon. Që kur hyrë në kuzhinën e saj, që në fakt e kemi blerë me lekët e mia, por që në fakt është kuzhina e saj, se është pundrejt që tash që Edra është e pamvarur, me këtë lojnë e fjalëve imja, jotja, e jona, e asaja, e jona. E pra, kur hyrë në kuzhinën e saj, ajo se si më shikon, me ca sy, më studion me ca sy, ndërko që unë s'po bëja zje, hapa bufen, ndora qoko kremin, e lash pi tavolin, kur ajo lëshon pyetjen e radhës: "E mbyllë bufen." "Po me qfar dore ta mbyllë, moj grua? Do të ndali një kraj tret këte nga kurizi që të mbyllë bufen." Sepse Edra është e pamvarur, edhe gjithmonë më thot: "Ti je posesiv, ti e ke fajn për gjithka." "S'ka faj, nuk ka faj, unë e kam faj." Po, unë e kam fajn, kur blej një kuzhinë të re edhe koltuqe të reja, vetëm për inat të komshies të mirës përballë, dhe i blej një lloj, sa që kur unë hyj në shtëpinë e tyre, ose ata hyjnë në shtëpinë time, unë nuk e marr vesh në shtëpinë kujt jemi. Duhet të hap një sitar. I
kemi identik edhe kuzhina edhe kolduqet. Hap një sitar që shikoj në një fotografi timen, që ta marr vesh që jam në shpinë time. Edhe ja, ku jemi për qok. Edhe ajo që fillon dhe flet, se është e pavarur. Dhe me që është e pavarur, ajo do të flasi me unë. Po jo, ajo flet me ne. Ne mendojmë se do të ishte mirë që të shkonim me pushime në fshat, sepse ne kemi ardhur në qytet, ne blem kuzhinë të re, ne blem kolduqe të reja, ne do blem makinë, ne mendojmë se kësi kredis do të ishte apo jo llambi. Po. Unë pahoj gjithmonë, unë të në kokën këso. Pahoj dhe më pa. Jam gjithmonë dakord, unë jam gjithmonë dakord, ajo është e pavarur dhe gjithmonë më thotë, ti llambi je posesiv. Po si që kam unë posesiv? Unë që vetëm ditë në diel, them 800 herë po, ndërkohë që duat them jo, për shembull. Edhe jam po të vështira, jam po të tmerrshme për të thënë, jam po të tipit, për shembull, llambi, me që është ditë e diel. A shkojmë deri tek qendra tregtare, sepse dua të ndroj një palë pantallona që kam bler 85 euro, që nuk më rrin mirë tek beli. Po, i them, po patjetër që do shkojmë. Çfarë ke? Sikur s'të shikoj mirë, sikur s'më dukesh i bindur. Po jo, po mendoja thash, me që para se të shkëp të këqenda drektare, sigur të kishim pirë një kafe, të pish kafe ti, të prishim lek neve për kafe në për lokale, jo, ne duhet kursejm, për të bler pantalona 85 euro, që së të bëjmë mirë ke pili, nuk ka nevojt kursejm, kurse për kafe duhet kursejm, po, tho duhet kursejm, dhe shkojmë në shpi dhe pim kafe turke, e mba si pim kafe në turke, ajo nga qefi guzhinës e re, qohet, edhe fillon dhe lan gjezven, pasaj lan filxanin, pasaj lan pjatën e filxanit, pasaj lan lugën e pjatës e filxanit, pasaj me që është atje, i fut një të lare të fshirë të tërë guzhinës, edhe del deri te gloma e gjumit, edhe i kthen mobilet në origin, i këthen si atë ditën e parë që i kemi blerë, sepse i vesh me qese celofoni edhe u vendos edhe qmime në përsirtar. Ajo është të qmëndur, ndërsa unë që kam posesivi, unë që kam i keshi, unë jam që njëri nga ju aty nduket se më kritikoj dhe më tha, a mo ti që kritikon gruan, e qarë ti e urejnë gruan ti? Jo, unë nuk e urej gruan, unë nuk e urej edrën. Edra, kur del në pazar, kur del në pun, kur del në trotuar, kur del në rrugë, në gjanë, duket si njëra prej nesh. Ama, kur hynë në shtëpi, të qanë kokën në 365 mënyra.